Baudelaire thoshte se gjithnjë se bukuria është për herë çuditshme, dhe për këtë s'mund ta fajsojmë. Aq më tepër në kohëra ku brutaliteti komercial mbizotron mbi gjithçka. Kjo duket se është në thelb edhe esenca e ekspozitës Brutal Elegance të artistit Jon Kraja. Gjithjetën time jam munduar, më tërheq shumë e pavetdijshme në art. Kjo e pavetdijshme më tërheq si në pikturë, më tërheq në skulpturë. Pa e kuptuar dhe ndofta për këtë më pëlqen, e gjej veten shpeshherë duke interpretuar ose duke u futur në uraq ose në tokë në vende që janë një surprizë për mua. Nëse tablot e tij përshkruhen nga një penelat e shpenguar apo nga një seri aksidente shfatlume, e kundërta ndodh me skulpturat e tij, tek të cilat procesi deformues i plastikës nxjerr në pa misterin e së bukurës të fshehur në objektet më të rëndomta. Transformimi i kujton autorit latimet në skulpturat e mjeshtrave të vjetër, ku delikatesa dhe ashpërsia bëhen një në duart e krijuesit. Ekuilibri mes tyre është vetë përplotësia artistike, ndonse për këtë artisti nuk është kur i sigurt. Ekspozita do të qëndrojë e hapur në ambientet e Galeri 70 deri më 19 tetor.